Dhe ne të mos marrim në asnjë mënyrë damkën e një vendi ku investitorët priten me këmbët e para. Kjo është njëra anë. Ana tjetër është nuk ka asnjë shans që investimi të ndalojë sa kohë unë do jem këtu. Dhe ndërkohë, unë jam absolutisht i hapur, siç kam qenë edhe në rastet e tjera, për të diskutuar me këdo që ka pretendime. Por, mbi të gjitha duhet të sqarojmë për çfarë janë pretendimet. Sepse nëse pretendimi është për pronën, siç folëm, çështja e pronës, falë ndërhyrjes së SPAK-ut, është një çështje që ka rrugën e vet dhe fare mirë mund të çojë në një zgjidhje ideale për faktin se ato para mund të shërbejnë për të dëmshpërblyer pronarët. Ndërkohë që të tjerët janë pronarë sot dhe janë pronarë bazuar në letrat e shtetit shqiptar, letra të cilat i përkasin viteve 90, nga Komisioni i Kthimit të Pronave etj etj. Ndërkohë ka problem me projektin. Çudi e madhe se s'ka projekt. Ka vetëm një koncept i cili, siç e shpjegova dje, është miratuar dhe është shoqëruar me shumë kushte për projektin që pritet të vijë. Ka probleme me impaktin mjedisor. Çudi se s'e kemi studimin mjedisor akoma, i cili do të vijë dhe po kryhet nga një nga konsulencat më të mëdha ndërkombëtare me reputacion botëror. Ka problem, siç thoshin disa, që ne nuk na duhen të huajt. Dhe ishte e çuditshme se nga një anë thoshin nuk na duhen të huajt, nga ana tjetër bërtisnin poshtë komunizmi. Tani duhet o njëra o tjetra. Në qoftë se poshtë komunizmi, duhet të vinë të huajt. Në qoftë se nuk vinë të huajt, rroftë komunizmi. Por duhet ta mbyll me një pjesë që për mua është pjesë e rëndësishme, e atyre që bëjnë një pyetje. Ç'na duhen ne këto zhvillime kur ne nuk i aksesojmë dot, pasi janë për të pasurit. Është një pyetje e drejtë në dukje, por është një pyetje e gabuar në thelb. Sepse ekonomitë serioze dhe vendet që tek turizmi kanë një nga burimet kryesore, në mos kryesorin të të ardhurave të tyre, nuk maten me kush fle në dhomë, po maten me sa para hyjnë në ekonomi dhe si shpërndahen ato në paga, në pensione, në biznese, në shërbime publike. Dhe shembulli është shumë i thjeshtë. 1000 turistë që harxhojnë 100 euro në ditë, njëkohësisht janë 1000 konsumatorë që sjellin një ngarkesë të caktuar mbi trafikun, mbi shërbimin e pastrimit dhe kështu me radhë. Ndërsa 1000 turistë që harxhojnë 100.000 euro në ditë janë diçka, më falni, domethënë në total 1000 janë nga 100 janë 100.000 euro në ditë, se u ngatërrova. Pra, kemi 100.000 euro në ditë nga 1000 veta, ndërkohë që kemi gjithë atë ngarkesë. Ndërkohë që 100 turistë që harxhojnë nga 2000 euro në ditë janë 100 vetë që sjellin 200.000 euro. Dhe 10 herë më pak ngarkesë, 2 herë më shumë të ardhura, më pak beton, patjetër, më pak mbeturina, më pak presion mbi natyrën. Ky është modeli që ndjekin vendet të cilat e kanë kapërcyer epokën e turizmit masiv dhe të cilat sot që flasim, problemin kryesor kanë si ta ulin presionin e numrave dhe të rrisin të ardhurat. Tani, kam sjellë sot një shembull, Costa Navarino në Greqi, që u kundërshtua e u bë copash. Ka gjeneruar 3,5 miliard euro ndikim në atë rajon. Mbi 11.000 vende pune, direkte dhe indirekte. Dhe kini parasysh një gjë, është llogari e bërë, për çdo 1 euro të shpenzuar brenda një resorti, gjenerohen 1,6 deri në 2 euro jashtë atij resorti, në ekonominë përreth. Janë 60% e furnizimeve në Costa Navarino që i bëjnë prodhuesit vendas, që janë aty rreth e rrotull. Dhe natyrisht që shumica e popullit grek nuk shkon të flejë në Costa Navarino, kjo është normale, por mijëra grekë të zakonshëm jetojnë prej Costa Navarinos dhe ndërkohë populli grek përfiton nga të ardhurat që sjell Costa Navarino. Ka shumë të tjera, por turizmi në Maldive gjeneron 40% të prodhimit të përgjithshëm kombëtar, nga të cilat 25% që janë ekonomia e atij vendi, vijnë nga resortet luksoze. Dhe një studim i bërë nga FMN-ja ka treguar se një natë në resort gjeneron shumë herë më tepër vlerë ekonomike për komunitetin se sa 1000 net në kosto të ulët. Kështu që duke e mbyllur, me që do shkojmë dhe në Mal të Zi me presidentin, I am sorry, but it's hot topic. Me që do shkojmë në Mal të Zi me presidentin, është vendi më i vogël i rajonit. Është nisur në të njëjtin start me të gjithë vendet e tjera të ish Jugosllavisë. Prej vitesh ka pagat më të larta në rajon. Turizmi në Mal të Zi mbështet 1 në çdo 4 vende pune. Dhe FMN-ja thot, rritja e numrit të turistëve në mënyrë të përvitshme është arsyeja kryesore e rritjes ekonomike të Malit të Zi dhe e rënies papunësisë në nivele historike. Dhe natyrisht që Mali i Zi këtë sukses e ka nga turizmi i luksit. E ka nga hotelet, e ka nga resortet ku nuk shkojnë malazezët e zakonshëm, po prej të cilave malazezët e zakonshëm kanë paga më të larta, kanë pensione më të larta dhe kanë shumë më tepër mundësi për të hapur biznese dhe për të rritur bizneset lokale rreth e rrotull. Kështu që kur një turist paguan 100 euro në ditë, diçka fitojnë ata të cilët e mikpresin dhe i shërbejnë. Po kur një turist paguan 2000 euro në natë, atëherë fitojnë kuzhinieri, fitojnë shoferët, fitojnë peshkatarët, fitojnë fermerët, fitojnë ndërtuesi, fitojnë bizneset lokale rreth e rrotull dhe në fund fiton pensionisti. Sepse janë të ardhura të cilat vinë në ekonomi. Pse nuk ngrihen njerëzit të thonë që pse duam ne, pse na duhet në aeroporti kur ne s'kemi aviona? Po porti për çfarë na duhet kur ne s'kemi anije? Po fabrika e makinave për çfarë duhet se unë nuk kam mundësi të blej makinë? Sepse e dim që vlera e të gjitha këtyre nuk vjen nga përdorimi personal. Këto janë gjëra të thjeshta, por janë gjëra që meritojnë të diskutohen, pyetjet janë legjitime, edhe ata që thonë ç'na duhet etj etj kanë të drejtën e tyre. Kështu që investimi nuk ndalet, por natyrisht unë jam shumë i hapur, siç kam qenë dhe në rastet e tjera që u përmendët, të flas. Kush do të flasi? Ju kujtohet ajo kur do flasim? Studentët folën dhe kanë përfituar paktin për universitetin dhe që vazhdojnë sot efektet pozitive mbi studentët për konviktet, për kushtet, për laboratorët, për investimet e tjera, kampusit e kështu me radhë, falë atyre studentëve që protestuan atëherë. Ndërsa teoria ndalu ti se jemi ne, me mua nuk ka funksionuar, nuk funksionon dhe nuk do funksionoj për sa kohë unë jam këtu me votat e shumicës së shqiptarëve. Dhe kush thotë ne jemi populli, duhet të mendohet mirë, sepse populli është ai që flet ditën e zgjedhjeve. Ne të tjerët jemi të gjithë individë, na bashkon një kauzë, na bashkon një interes, na bashkojnë këngët, na bashkon nevoja për të thirrur në kor Edi Rama TQR, por populli është diçka tjetër. Faleminderit.